Përshëndetje. Munova ta nigjoja megjithëse këtu në punë kam tjerë pjesën më të madhe të fjalës të kryeministrit shqiptar. Ato fjalë janë fjalët e gjithë njerëzve që duan këtë vend, që punojnë për këtë vend dhe që duan të bëjnë diçka për këtë tokë dhe për këtë komb. Tashti vazhdoni, shloni, servili anej knej, por gjene në CV-në time, një gjo që mu më kanë dhuru, një tender që unë kam morë dhe një lek që kam morë nga shteti shqiptar. Por unë du të bëj thirrje edhe një herë këtij kryeministrit që unë du dhe i besoj. Merru me tallavanë e mediave, merru me ata zagarë që helmojnë kombin shqiptar, që i ndryshojnë rrugën, fillin e mendimit rinisë dhe që janë njerëzit më llumra që duan ta çojnë këtë vend atje ku s'e meriton. Rroftë Shqipnia e rrofshin gjithë njerëzit që punojnë e majnë familjet me djersë.